Policia vendore Durrësit bëri me dije se vijon kontrole dhe ndëshkimet me gjoba kundër lokaleve në Durrës që nuk spatojnë masat kufizuese me qëllim parandalimin e përapjes së COVID-19. Sipas deklaratës për publike, ndëshkohen dy subjekte në Durrës me mas administrative 1 milion lek, konkretisht pronarit dhe administratori tyre, pasi u konstatuan duke ushtruar aktivitete në kundërshtim me aktin normativ. Shërbimet e komisariatit të policisë Durrës në vijim të kontrolleve të ushtruara në subjekte të ndryshme për monitorimin e zbatimin e masave për parandalimin e përhapjes së COVID-19, kanë konstatuar subjekt me pronar shtetasin minicialet RC në lagjen 13 në Durrës, si dhe subjektin me administrator shtetasin me inicialet ED në lagjen numër 1, të cilët mësohet se ushtronin aktivitet në kundërshtim me aktin normativ, duke mos respektuar protokollet e sigurisë. Për të dy subjektet, shërbimet e policisë, mësohet se kanë vendosur masën administrative me 1 milion lek gjobë.